Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Mirë se erdhët në hapsirën e motit në Radiotelevizionin Shqiptar duke bërë analizë në nivel europian. Një zonë e zgjeruar me presion të ulët nga Atlantiku ka përfshirë Europën e Jugut Perëndimore, duke sjellë ndryshime të kushteve atmosferike në gatishullin e Ballkanit në fillimin e kësaj jave. Pra në vendin tonë për orët e mbrëmjes, moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira në perëndim. Rreshtet opakta do të mbeten në jug dhe juglindje, por temperaturat psuan rënje në mesditë në zonat malore 20 grad, zona qendrore 12-25, bregdeti 16-24 grad. Kosova për ditën e martë mot do të jetë me vranësira dhe rreshtje shiu. Temperatura do të zbresin 6-8 grad në mëngjes, 9-12 grad në mesditë. Për 24 orët e ardhshme në vendin tonë moti do të kemi kalimin e një fronti të ftohtë. Priten rreshtje shiu mestuhi me aktivitet kryesor në jug të vendit në pjesën e dytë të ditës. Në mbrëmje rreshtjet do të ndërpriten. Era do të jetë e vrrullshme me shpejtësi mbi 25 metër për sekondë dhe dallgëzim të forcës 6 në det të hapur. Temperaturat do të jenë me rënje. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë ndjekim grafikat. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj duke ju lënë në shoqërinë të programit në vim. Rajoni nesër. Europa nesër.